Agencija që regulon aviacionin Amerikan ka ndaluar kompanive vëndasë që të fluturojnë në b Administrata e aviacionit federal ka thënë brëmë se konflikti në vazhdim i armatosur dhe ambjenti në përgjithsi i dhunë shumë në Siri para qëtë kërcenim serios potencial për aviacionin civil. Komunikate e kësa e administratë Amerikanë ka shtuar se grupet armatosur e ekstremiste në Siria janë të pajisura me raketa kundër avionve. Më pare njëta e agencija Amerikanë ka ndaluar fluturimin e aeroplanve edhe mbi irak